Folim na për situatën. Nonën mentalisht mirë. E çka s'kupton ti këtu? Qa merr ti për Veç pak, veç jo, pak, se veç pak, pa pardon. Le marr ti lobin, ti ki punë me llutën, o do. Po s'ka lidhje ka një ky lobin. Për që ta më tha e ki edhe nonën mirë. Po Me qa tendencë më ka thonë mu, mos më ka zëti mu, se unë e budall nuk jam. Ej! Mu këto fore s'ën mi shitni, as ti, as ti, as një heq, o vlla. As njoni s'ën mi shitni mu këto fore. Që ju të fol, oj fjoll, ti e ka të shet të fol. Unë a? Që ju të fol, oj fjoll. Me qëllim e ka thonë. Luto ta ka thonë me qëllim ty kisha e ki në rregull nonën, a? Qashtu ka Pa thonë? ti që më thëshe mu birë nonën jashtë? Ato këm kopën e për qëtësan, jo se nuk më intereson. Apo deshësh, Po le, po deshësh, po, apo deshësh, se po të kop nonën tyje, jo metën në tyje. Jo s'je Po le, bre, po është familje në lëqate se s'ka ije. Po këshir I le ti o lëqate mos balla më lama fort. Se tone nuk shkon, tone nuk shkon ajo. Ti me kretë banorë, po në qëto me mu shkon. Se në nuk të lëre. Ti, o, në bishone, mos o merë. One jam, o, le ti po një përsa për një, ti as. Po ti as stil femne nuk je për shaj të fol. Ti as stil femne nuk je. Unë s'kam a? Bënë pak, mësa pak për i femneve shpis. Po se je kështu për E, të marrë në që ti mos tim kush mos fal pa lidhe alla ime. E, Edi, Edi, Edi që të sot. Je, bro, o, dini. Jo, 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 Edi që të sot. Kontrollone fjalorin të dy. Kontrollone fjalorin, që të soni. Jo je budall, jo pi hapat, jo je budall, dini. Jo pi hapat, jo je budall të në kohën.